Bernardin da Porto Gurara, studentët e koles të Roshanit dërgohen në Bosnjë për të vazhdu oknimet e natat filozofisë e teologjisë. Në ta, Zefi Veti Shtati, Sutiska e Livno i falfisht bankat e shkollës, ashtu si dhe i dhorën regullën e Shën Francesit. Nën këtë regullë, Zefi i Noksimën Nocit nërën emnin e ligjimit e meratet kastriotit. Tu e mrapa ka për të shujt e për të njot me emnin Gjergj. Dohet e në shenjë në gjitha lëndë, në gjitha mësimet mërnotën summa cum laude, shkëllqyëshëm. Skondanohet me tekstat shkollës. Lezon veprat e Gerga Martish e atot Andrije Kaçiç Mioshiç. Sikur sa dhe kërë veprën e Njego Shpetar e poemin Smert Smajl Age Qen Gjirisha, di Ivan Mazhuranish. Të të funit e din të kret përmendsh. Shfletson faqe për faqe e klasik latin e grek. E dashunohet në letarari italian, në Dante, në Goldoni, në Alfieri, në Manconi, në Carducci, në Pascoli. Mi qasohet personalisht me lirikon kurat Silvije Strahimir Strančević, i cilë e qmon të jetë talentin e tëri uton. I frimzum nga literaturët e rilinjes kroate, posaqe nga posunie e poezis populore, nga cila auktort e natë përmenën thithën nektarin e poemve tynet, fishta që atëherë fitoj e fillojt provohin poezi. Thuat se vjeshtari lem, gojtari bëhet, e fishta për një men kishte linë poet. Këtë del poetik si e të rëshigoj për i të dvetve të bejta gjitë njohtun. Ne e në Bosnje dhe edukata fetara populore edikume nga fretën bosnjak, qenë një fatimal në shpirtin e fishtës, u kalla joshkni e cila do të shpërthen të pak më vonë një zermë dashuni e veprimi për liri, për përparim për lëmnit feset atë dhëllë. Shemujt, smungojshin. Nërshemuj, u jaci, agjat, zhgun në murë. Si kërë uknimet, vjeti 1893, fishta akthej në Shqipni. Veti shtati, si veti shtati ishte shkuën. 25 shkurt, po të ati vjeti, thot meshin e parë në kishin e të Roshanit. Sa i malë që gëzimi kësaj dite për te, për të Roshanin e për banorët për rreth, mund e marri me men, masi e jashtë zakonshme ishte festa, si i jashtë zakonshme që djaloqi, i cilëm atë akt po i kushtoj parë servë zotit, komit, gjuns, elterit, zhgunit e popullit. Zvënoj shumë e që shenjua mësim lansën në kolegjën e të Roshanit, shi aty ku si fmi muar njohunit e para shkollore. Nër ditë dile e në festa për e të Roshanit i banë të shërbim kisë famullatare të Lezhës. Në hijet kisë domleshit, fishta patras të koj malsore fshatar, burra ku veni e trima pushke, lek e në shkodrak, meca nga Mberdita, kukela nga Dukagjini e kyreton fisnik. Ky motërzim harmonik dokesh, karakterish, gjuhë e shpirti, pasunoj menën e ti dhe e koordinoj energjit shpirtnore. Nevoja shërbimit fetar bani që fishta pak ma vonë vjetin 1899, të caktohen nga të partë për si famolitar i përkoshëm në Gomësiqe, fshatë që i përkit të abacis Mirditës. Në këtë detyrë të re, patë fatin të njihej dhe të miqasohej me imësat për angdoqin. Në Gomësiqe, syni i ti i pretë, pau dhe hetoj se në pëlhur të jetës malore, që smëramit ishte pasyre shumit së banorve të Shqipnis, ishin tanuna bujaria, besnikia, trimnia, urtia, zotnimi vetvetit, shuëtsia, nera e diri krenaria e fisit, ashtu si drejtsia kanunore, dhe se këto vyrtyte laracoheshin me vujte, vërfni, pa shkollim, harres, demeli, dasi, hakmarje e egërsi.
Të të funit ishin vartë fitume e jetë linuna. Në shoshni me malësor, a gjeshi I preku me dorë se shqiptari anëron të lirin, e këta a I së kishte. Dëshiron të pamëvarsin e tujtja më hojshin. Kallej me afsh për kulturë e mësime e okupator tja pengojshin. Para këti kvatet të zymt, ju pasit një gjon të arpen Leonardiane të Demartinos, dhe u përmalua se përmaluat fëmija kur shef lahuten e tacë të dvjerën në kuj, pse s'ka kush I bjen. Vrulli djaloshar, se latë liqtuhej, I dulen për para atëherë, veterant në mërgim, I kalun si në vegim Londra, Bruxelli, Roma, Bukareshti, Kostanca, Sofia, Stamola, Viena. Ju paraqiten rallët e burrave në dhe, armët, pena, qetat kërëngritse, sulmet kundër anikut. Mi gjitha I dha zemër vizari I ruajton, aq me kujdes I folklorës e I gjuhës. Grumulloheshin kështu një mas një në menen e shkrimtarit poet, elementet e ati brumi, me cilën do të ngjeshte kryevepën e letërare të vetën e të komit. Në vjetën 1899, atë gjergje e mërë pjesë si antari shosnisë bashkimi, së themelume nga imë zëtë doqi, dhe fil mas njësë shkruaj në Albanijet fajkonitës. Pro të para jonë entuziasmuese. Publiku heton fratin e ri talentin e jashtëzakonshëm, por edhe përfasusin e vetë autentik. Punimet e tia në palestrën e matmallit publicist të gjunës Shqype shumohen. Shkruan 1901, 1902, 1903, 1904 e 1905. Vjetën 1902, atë fishta emnohet drejtor I shkollës fretnore në Shkodër. Me njëherë, vend gjuhën Shqype si gjuhën mësimi. Gjen 1000 pengesa, 1000 kundërshtime. Gjuha e kuzhinës dhe e formja e malësorve të eqen e e katonarve të trash, si jep të kuj me hangër. Drejtori I ri sutrem para talasëve as për para stuhis. Sutopiten bashkëpunëtor të ti si vlasën dhe kështu shkolla vazhdoj, u rrit, u përmirësua numërin cilësi. Në pushime verore të këti vjeti që dërguan në rapsht të hotit, kujrat njifej me marashucin, plak. Knaqi, tu e një gjuhe, luftat me cilat vetë marash I kishte pas marrë pjesë si I ri. Aq I ban përshtypje këto kalëzime, sa si vetë u vonë t'i përshkruaj ma vonë, ashtu si I kishte një për e gojës luftarit maleve. Kështu Zofil Lahuta, e cila në pjesën e parë pa u dritën në zadër në vjetin 1905. Përshtypja që banë këto kangë në popullë, Lavdet e përgëzimet që jardhen auktorit nga albanologët e nga shkrimtarët shqiptare të huaj, I dhanë zemër atë gjergjit, gjithni smunguan as kundërshtarët. Smungoj anëmisia, ankesat, shpifjet. Thot një fjalë popullore, lana që ka kokra gjuhet pesha. Turbullimet politiket kësaj kohë e ngushtuan fishtën talent të Shkodrën. Struket e në gomësiqe, si I mërguëm. Vuan shpirtnisht. Më këtë gjenje të rishtimi e ngoshlon vepra e mikut për zemërt, vargnimi I Luiz Gurakushit, cilën auktori martir I Adhaut, ja kushton të fratit vates të Adhaut. Jemi në vjetën 1906. Fishta përgatit pjesën e dytë lahuts, vraninën. Të cëllën e boton filmas në vjetën 1907. Nista shtikoha të cëllën kronologikisht mund të quajmë për jula e alfabeteve. Rëthtyne e në projët tyne linjen dhe shumohen mos marveshtjet. Dasit, diskutimet, tash për ta e deri shoshnit letarare shkodrane,
shokohen njëna me tjetërën për të pas parin. Agimi mjetës dhe bashkimi I doqit majnë harqet e ngrek. Fishta I mankra abatit. Sishte vetëm qestja e alfabeteve, ishin punë të Shqipnis cilat shkojshin të ungatruen. Pos anmiqve të jashtëm organizimin e komit akoma në foshnje shkojshin të ubre mikrop të emranshëm. Kundra këtyne fishta vrullet pa mëshërir. Lëshohet për si ortiqe të ndimen, për si val të edrinit mas shinave dvjeshtës. Boton pranej anzat e parnasit dhe proven e partë pros vetë mashkullore me anën e broshurës polemike Komësia Kleri Katolik. Saron lahutën, plotëson pjesën e tretë lidhjen e Prizrenit. Në këto tri pjesë të para të epopesën për pos menes gjenialet fishtës, delën qesh kjartë plani dhe qëllimi I kryve për së fishtjane. Marash Uc e Osokup, Abdil Frasher e Alipash, dhe Gjëllul e Virion, Patërgjon e Hafiz Mëslim, në qasten e Adlaut e të mbrojtjes Shqipnis, kishin të njojtin ideal, dhe ishin vlazën Gjaku e Trungu, njënjash e Dokesh, Trolli e Gjunhe. Agon vjeti 1908, është data historike Kongresit Monastirit. Gjithë di në rëndësinë e këti Kongresi dhe rolin që luitin Teot Gjergji. Ky shkoj për t'imponua vendimin e bashkimit, dhe pse ai ishte përfasuos si caj, por për gjithë një rrug të mjesme në dobi të tanëve, e sidomos në dobi të Gjuns e të smirës Shqipnisë. Ti qëllimi shenjt aso here e fort fështirë, ja duel mas mirë. Pranimi alfabetit latin për si bazë shkrimi, përfundimi I pozitivi kongresit, që një fakt historik me rëndësi, por që edhe një lumni e re që I shtohi emnit poetit dhe se duhet të pohojmë se fishtën, fishtas që I vetëmi protagonist, trimi fort me shok shumë. Tashmo atë gjeshi një feje që mohej në katëran të Shqipnis. Një horizont I ri I hapet poetet në këtë kohë. A I njës të ledzoj me vëmenje kujtes veprat e Shakespeare. E gati gjitha komeditet Molière. Nështa nërë këto e kanë gurën e parë veprat dramatike e komedit fishtjane, me ledramet e tragedit. Për Shqipni marë, e posa që për Shkodër vinë kohë të vështira e turbullimet mla. Shefqet Turgut Pasha lanë Shqipnin me gjak, masi me gjak kishte la Kosovën trime. Preshiu të në breshë. Vjenë rëthimi Shkodërës nga ushtërit Malazese. Merët vesht veti se gjatë kësaj kohë inter arma silën të muse. Zane e fishë së patë kohë asë mënore të menoj për poezi asë përpunime tira literale. Saroj veshë në ditë ma të ngushtë atë dvorfën të mirumë të paplangët të smutit e të plagosën nga bombardimet e nga plumi. Me ta dau bujarisht kashatën, zemërën, busqeshjen, franceskane, shindresën. Malazes të hinë Shkodër me 24 prill 1913. Fishta deltin zisht nga qyteti. Këthen pak mrapa masiveni të lirohet nga kapicet e Krel Nikolës. Vendin e tyne e zanë ushtërit nërkomtare. Poetit ju gja të mërë të frymë, por asë kjo frymë e lirë së gja të shumë. Me tërëmlet qërëshor pra një muaj mas librimit Shkodrës, fishta bashkë me fretën vetë gjuhadolit, Ngrehi flamurin e Shqipnisën kumonaret kishës kundra vendimit e autoriteteve të huaja. Që këj qas entuziasmus, që valavitja e flamurit 6 meter gjatë që e frymëzoj të poetin, të gërshetoj atë himen që dirivon që njetë për si himen komtar, për si fleta e angjëllit zotit për re flamurit Shqipnisë.
Në këtë vjet themelojt për koshme në Salmale, hyllin e dritës. Që këtu mrapa do të bëhe një ndër votarat kryesore të kulturë shqiptare dhe njëheri lama ku atë gjergje e talentat maqutit Franceskaj e jo, do zhvilloheshin aktivitetin e tyne e fetarokomtarë. Më këtë palestër ma te për se ku do njeti, shkrimet e prosa e fort mashkullore fishës me artikujt shumët, pedagogjik, letrar, politik, polemik, u bën shkollë dhej e asaj adhle dashunie, e cila deri në atë kohë do të përvesht e shumë kujt i ngëllonte, por si neologjizm i vrasht. Në dritën e hyllit, akon i pari i vjetur i pamvarsisë, atë botë kur me 28 nanon 1913, Shkodra, me Saba në Orpat, morë pjesë në kremtim. Këtu u pa se musulman e kristian, katolik e ortodox, dinë vlasnohen me atë vlasnim, për cilën atë gjergji kishtë në altua në të njëjtën e lterë të komit, ose kukën e marashusin, me atë vlasnim, duhet thëmë, i cilë u shprehë simbolikisht kur kishe e gjuhadoli dhe gjamia fushqelës, u lidhen me drita kanilash që si varg hysh shnëriqin natën e Shqipnis. Sot, këto dy shenjtnore janë të renume. Renohen po kumonaret dhe rëzohen minaret. Por së rëzohet as shtuket, së gjasohet as mytet shpirti një komit. Jeta e hyllit dritës dhe jeta e fishës tashemas lidhen si thoni me mishë, si ashti me lkurë. Hylli myllet, qilet, luftohet, malnohet, agon pranon. Fishta heshton, shpërthen, tërhishet, mësyn, ngallnon, thehet, por jo spërkullet as poshtnohet. Shpërthen lufta botnore. Përleshen elefantat dhe nënthumra tyne në rullën thneglat e pafajshme. Edhe në këtë periullë, cëllën fishtë e cilësën, jetojmë gati si në kohët e atile e dvandalvet, poeti e për kontributin e vetë në të mirën e dobine e adhaut. Bashkëpunën ngushtas me Luiz Gurakushin, me Gjergj Pekmezin, me Nëre Mjeden, me Mati Logorecin, me Hilmosin, me Aleksandr Gjovanin, me Sotir Pecin e të tjere të tjere. Me cilë formën komisin letërare. Shkruen në postën e Shqipnis dhe me anën e saj i paraqet botës drejtën e Shqipnis se Shqipnia është e Shqiptarëve. E prap, memorandum me fiseve të hotit e të grucë cilat pa drejtësisht jitëshin jashtë akufinve të adhëllë. Përfundimi luftës parë botënore bjen me veti lojen diplomatike. Ku i forte i mali e ka ndorë sigurin e fitimit. Në këtë loj edhe Shqipnia merë pjesë me Turkan Pashën pash përmetin, Imzët Bumqin, Luiz Gurakushin, Mehdi Bejfrashenin, Doktor Tutu dhe Mehmet Konisen e të tjerë. Zduhet mungoj fishta. E një men, përsa Imzët Bumqin muarë ndorë kërësin e legatës, fishta hinë si sekretari ti në e parë, e manej si sekretari vetë delegatës. Se që kontribut dhe atë gjergjin këtë detyr të re, mund shihet nga takimi me Benediktin e 15 papë, nga konferenca e përmenën e Bumqit shqiptarët e drejtat e tyne, konference përgatitun për e fisë e qila pa men profesore e diplomatë, nga takimi me kardinalin e famshëm Mercier. Shqipnia njëhet si antare e lidhjes komeve. Kur në vjetin 1921, fretën të Shqipnisë më rejnë të formojnë provinqen franceskane thesh shqiptare, fishta menon qilë gimnasin Ilirikum. Atë gimnas, që pak vetë mrapa, do të parashitë dzansat për të parën maturën Shqipni. Pom këtë vjetë për të parën herën historinë tonë komtare, këtyne shekujet funit, zhvillohet zgjedhje demokratike për emnimin e deputetëve të popullit. Në bazë të këtyre votave të lira,
dalin si deputet në të tjerë Fishta, Mjeda, Gurakushi, Morsi. Në aeropagun e deputetve zbulohet gojtaria e fratit malë. Në vjetin 1922, Fishtën e gjejm në Amerikë, për nevojt shkollës vetë e për nevojt Shqipnisë. Shqemis zyrtari qeverisë, por po, me përpjeket e takimet e tia mërrejt e të zirë njohjen e Shqipnisë nga diplomacia amerikane. Prej një letre private tit kësaj kohë, dim se aji ishte tuj përgatit një poem satirik fort me rëndësi, dhe cëdhen menon të dvejn duke, pic-piculak jetën e Shqipnisë e jetën shoqënore. Vepra ka për t'i kushtua 4 vjet punë, dhe vetëm dhe tërt vjetit 1923, ka për t'pa drejtën në emnin Gomari Babatasit. Në këtë vepër kemi të bajmë me kirurgun Mefistofelik, tjetë shqiptare. Si më arsye, e quen Fishtën për këthysi klasik i Divina Komedia, Pashko Gjeqi. Vjetin 1924, që në vjetë vështira e plot peripeci të turbulta. Dhe përmëtëria Fishtë sonal, themëlloj bashkë me Gurakushin, Shantojin, Harapin, Pranushin, Kolishin, Pulajn, Palajn, Orin e Malevet. Shemull gazetaria e vleshme edhe sot mas 66 vjeç. Nërkashën venin ton formohet opozite populore. Prejnë shpatat e propagandës lirë demokratë e vërtet me ide përëndimore e të tjerë me ide të vjetrume ma fort oportunise se sa përparimtare. Fiton shumicën opozita e fanolit e Gurakushit e Fishtës. Një popull i cili pasak ishte dal nga robnia e 500 vjetëve, ishte akoma i papjekon për një demokraci të tillë. Qeveria Fanolit të Snjati asnjë vjet e urrëzuan. Fanoli e Gurakushi e lanë Shqipninë për mos ta pa më. Hylli Dritz pranoi e drejtori i tij u largu nga dheu. Ne jashtë për do kohë, por as mrena kësaj kohe, s'nai me duar në kryshë. Shkro në zanin e shtandot, publikoj me ledramin Shluigi Gonzaga, Shqiptarja gjithetnume, epizodin Kasidotian, Mojz Golemi Dibrës e Delicena, e jetën e shtandotën vjersh. Këthen Shqipni, edhe në vjetin 1930, zuar nga qeveria zogiste, lajen botojrisht asyllin e dritës. E në hyll, poezit e artikuit e ti gatit për mujshëm. Ka funi këti vjetit, hapet konferenca interbalkanike në Atinë. Fishta dërgohet për si një nërmis Shqipnisë. Vjetin mrapa, konferenca bahet në Stamboll. Edhe këto, poeti përfason vendin e vetë. Në shkurt, 1932, fratin e gjajmë në Bukarest. Por tash jo ma si një nërmis për përkundara, por si ministri Shqipnisë. Në këtë nërko, ai pranohet si antari bashkimit nërkomtar të poetëve, ku përfasoheshin 60 kome, që një gëzim i madh dhe një shpërblim moral me rëndësi. As ky gëzim s'nga ati shumë. Qeveria Zogut shtyn nga para arcit e komunizmit me dekret me rëtnuar myllën shkollat private. Ishte një heshtë në zemër të poetit. Më këtë rast Fishta i pikluam në shpirt, i nisën zantat në shpijat veta me këto fjalë të deja, për një njërit malë. Bi dashton që me tash shkone në shpijat uja e në shkollat shtetit, masi Shqipnia nuk po e donë ma veprën tonë. Shqipnia rënoft edhe po ane. Ishte dita 25 prill 1933. Poeti i lollun moralisht u largu nga Shqipnia gati për një vjetë. Këthejat bot, kur fretën të Shqipnis pëthu e një zani, e zgollën si provincial tyne, kam kjo, që emni ti ishtoj një titull e famë tre. Periula e provincialat e ti karakterizohet nga trim në gjarje me rëndësi. Vizita e masarsit Francesco të në Shqipni mazgati 7 shekuish. Hapja rishta se gimnazit Franceskan i Lirikum. Botimi definitiv i lahut smalsisë. Në vjetin 1938, Fishta plotëson mandatin e vetësit provincial.
e njën vetin të lirë, por parashet ditë fështira. Edhe 20 jitëshin, që me tashveç I bëhen si ta kishte krye misionin e vetë. Ai I kishte dhënë adhau të provinqës mund e djerës, zemër e vullnet, mene e energji. Vendit vetë e zhgunit u a kishte rrit emnin, u a kishte shtua nerën, I kishte bat një feshin në aeropagun e shteteve, në kuvenin e të mlajve, në parnasin e vatve botnorë. Dy vjetë e fundit që për anmiqë përbojnë akt akuzën e dënimit, mund parashesin shenjë demoralizimi e hije, por kur s'kan për të parashit të rafti, shqitje, korupcion, mohim ideali as tregti flamush. Fishtas që kur tregtar flamush. Shqitje as bleu, as nuk e shikoj kur me sëmët mirë të huajnë në tokët vetë. A I që e është zheni letrare, nuk që politikantë. Si fratë që biri denjë ishë Franceskut, si shqiptar adhëtari flakët, e ushtar besnik, si meshtar shamulljete e fnerë dretimi. Me 3 qershor 1939 fishta emnohet akademik I Italisë. Se në këtë emnim të ketë pas gishtë dhe politika, është mase e gjashme. Këta por, zdën të thotë, se që motivi kryesor I një nënimi ka shtënalt. A I hini të baj pjesën në forum djetarve, të shkrimtarve, të artistave, të poetve, të romës, për merita e vlerët të shkrimeve të tia. Në fakt, akademia e atërshme si lypi kur, se a ishte ajo fashist. I kërkoj veç me kom ngulje e me përpikni